Shtyen zgjedhjet në Kavaj, Rama tërheq kandidatën dhe shmang destabilizimin, ultimatum Bashës, sfida jon 18 qershori, e presim opozitën deri në 7 maj. Presidenti vlerëson qëndrimin e kryeministrit, shtyra e zgjedhjeve i hap rrugën vazhdimit të dialogut, demokratët e Kavajës nisen drejt Tiranës. Përkujtohet dita e dëshmorëve të Atdheut, krerët e shtetit nderojnë së bashku të rënët e luftës, Rama e Meta dreke mesazhe politike me veteranët. Zbulohet punishtja e prodhimit të pijeve freskuese të falsifikuara, përdoreshin koncentrat të skaduar, 1 arrestuar dhe 1 shpallur në kërkim. Partitë opozitare dërgojnë në kuvend firmat për rrëzimin e qeverisë Mustafa mes mocionistëve dhe ligjvënës nga Partia Demokratike. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Shtyen zgjedhjet për Bashkinë e Kavajës, kryeministri bëri të ditur se mazhoranca ka vendosur të tërheqë kandidatin për të shmangur planin për destabilizim të vendit. Në një dalje të jashtëzakonshme nga stelia e qeverisë, Edi Rama i ka dhënë ultimatumin e fundit Lulzim Bashës për negociata, duke bërë të qartë se pret opozitën deri të dielën në mbrëmje. Kriza politike ka marrë një kthes të papritur. Kryeministri Edi Rama në një dalje urgjente para mediave tha se Partia Socialiste tërheq kandidatin e saj nga zgjedhjet për Bashkinë Kavaj. Çka do të thotë se pritet që e diela të jetë një ditë e zakonshme. Kavaja nuk do të bëhet sheshi për një përshesh të neveritshëm që Partia Demokratike po e gatuan verbërisht për turbin e saj më të madh. Turpi le të mbetet Partisë Demokratike. I kam sugjeruar kandidatit ton të tërhiqet nga gara e të dielës dhe t'i kërkoj të tërhiqet dhe kandidatit tjetër, cilit ja bëj dhe unë këtë apel shumë miqësisht. Por kreu i qeverisë lëshoi ultimatumin e fundit për kundërshtarin politik, duke i lënë 2 ditë afat për të arritur marrëveshjen, e cila do ta bënte Partinë Demokratike pjesë të zgjedhjeve politike. Vjen gjithnjë një moment për të thënë fjalën e fundit dhe luajtur gurin e fundit. Po ky moment nuk është 7 maj. Deri në 7 maj, unë do të përqendrohemi gjithi tek përpjekja për ta bindur Partinë Demokratike të bëhet pjesë e zgjidhjes së arsyeshme që kemi propozuar. Sepse 7 maj koincidon edhe me fundin e kohës fizike për të garantuar procesin zgjedhor, pa cënuar punën e KQZ-s për përgatitjen e materialit votimit për 18 qershor. Shefi ekzekutivit zbuloi një skenar, pas të cilit qëndron opozita, që sipas tij synon destabilitetin e vendit. Që ka një plan për destabilizim të këtij vendi, që çadra është ngritur për ta vënë jetë këtë plan, që pas atyre që janë ngujar në çadër nga frika drejtësisë, ka të tjerë që duan destabilizimin për të dëmtuar Shqipërinë, këto nuk janë më hamendje, janë fakt. Por që Shqipëria nuk do të destabilizohet nga ky plan, cilin me durim dhe me vendosmëri do ta çojmë deri në dështimin e plot, këtë ja siguroj të gjithëve, pa përjashtim dhe pa fijen e dyshimit. Duke nënvizuar se oferta e tij për opozitën në tavolinën e negociatave nuk ndryshon, Rama tha se data e zgjedhjeve do të jetë 18 qershori. Edhe po doja të negocioja 18 qershorin, nuk e kam të mundur, pasi nuk është në dorën time. 18 qershori nuk është një datë e zgjedhur nga unë, as nga partitë. Është data e përcaktuar në bazë të kushtetutës për gjykimin e partive nga populli. Pra 18 qershori, për sa më takon, nuk mund të jetë pjesë e asnjë negociate mes partive, sepse partitë duhet t'i garantojnë dhe jo t'i negociojnë të drejtat e popullit sovran. Edi Rama nënvizoi se do të bëjë gjithçka për të kthyer opozitën në rrugën e arsyes, por nëse përballë këtij qëndrimi konstruktiv sipas tij, do të mbetet i njëjti mur bllokues. Më 18 qershor zgjedhjet do të bëhen edhe pa opozitën.
Presidenti Bujar Nishani ka përshëndetur qëndrimin e kryeministrit për tërheqjen e kandidatit për zgjedhjet lokale në Kavaj. Në një njoftim për mediat thuhet se presidenti i Republikës Bujar Nishani e vlerëson qëndrimin e kryeministrit për shtyrjen e zgjedhjeve për kryetarin e Bashkisë së Kavajës si një mundësi për të vijuar dialogun politik mes palëve për të gjetur një zgjidhje kompromisi të krizës politike. Në këtë kontekst, presidenti i Republikës vijon të nxjisë mbajtjen hapur në vijimësi të dialogut mes palëve, thuhet mëtej në reagimin e kreut të shtetit. Edhe kreu i LSI-s Petrit Vasili ka vlerësuar vendimin e kryeministrit duke thënë se ai i shërben dialogut dhe ruajtjes së qetësisë publike. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka mbështetur thirrjen e kryeministrit për shtyrjen e zgjedhjeve në Kavaj me qëllim që të ruhet përqendrimi i qeverisë dhe opozitës te procesi i dialogut. Në një deklaratë për mediat thuhet se ambasada nxit vazhdimin dhe përshpejtimin e procesit të dialogut sepse koha që mbetet për të zgjidhur çështjet me anë të negociatave përpara zgjedhjeve të 18 qershorit është e kufizuar. Përfaqësia diplomatike amerikane mbështet të drejtat e shqiptarëve për të protestuar paqësisht dhe nxisim të gjitha palët që të tregojnë vetë përmbajtje, por ajo i bën thirrje të gjitha partive që të mos angazhohen në akte që mund të nxisin dhunë, veçanërisht akte që ndikojnë në aftësinë e qytetarëve për të marrë pjesë në zgjedhje dhe për të ushtruar të drejtën e tyre për të votuar. Dhuna nuk ka vend në procesin demokratik, thot Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Raundi i dytë i negociatave në presidencë dështoi, por ambasadorët nuk heqin dorë nga përpjekjet për zgjidhjen e ngërçit politik. Diplomati amerikan ka shkuar sërish sot në zyrën e kryeministrit Rama. Nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim përmes kryetarit Petrit Vasili ka apeluar që palët të lëvizin nga pozicionet me qëllim arritjen e një marrëveshje. Pas dështimit të takimit të dytë mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeopozitarit Lulzim Basha në presidencë, ambasadori amerikan Donald Lu ka zhvilluar një takim me kreun e qeverisë. Brenda 2 ditësh, diplomati amerikan është takuar 3 herë me kryeministrin Rama, me të cilin ka diskutuar mbi gjetjen e rrugës për dalje nga kriza politike, duke mundësuar që opozita të futet në zgjedhjet politike. Nga ana e tij, shefi i ekzekutivit këmbgul në qendrimin për një zëvendës kryeministër dhe 3 zëvendës ministra, të cilët do t'i ofrohen opozitës, ndërkohë që Lulzim Basha nënvizon nevojën për një qeveri teknike. Në këtë klim të tensionuar politike, LSI kërkon nga palët të bëjnë lëshime nga pozicionet e tyre. Ku na duhet qartësi që të lëshojmë nga vetja, pasi edhe kjo do ishte një sakrificë shumë e vogël për një Shqipëri më të sigurt, për një stabilitet më të garantuar të vendit, për begatinë dhe njëkohësisht për të bërë që vendi vazhdoj rrugën e integrimit evropian. Pra sakrifica që na kërkohet bëjmë sot është shumë më e vogël në raport me mësimin e madh që na vjen nga historia. Me herët LSI është shprehur e gatshme të lëshojë postet e saj në qeveri, nëse kjo lëvizje do të shërbente arritjes së një marrëveshjeje politike. Socialistët janë të vendosur që të shkojnë në zgjedhje edhe pa opozitën. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi i kërkoi Partisë Demokratike që t'i jap fund të refuzimit dhe të pranojë lëshimet e bëra nga Rama gjatë negociatave të fundit. Zgjedhjet parlamentare do të mbahen në 18 qershor edhe pa opozitën. Deklarata është bërë nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, një ditë pas dështimit të takimit të dytë mes Ramës dhe Bashës. Sigurisht që politika është dhe shamur, por kryeministri ka bërë ofertën e tij, ajo është bërë publike, ngelet pala tjetër të bëjë zgjedhjen e vet. Oferta tjetër është ajo ofertë që ka opozita që thotë pushtetin e duan tavolinë dhe duan bashkëqeverisin. Vetëm në Shqipëri ndodh një fenomen i tillë që në prag të zgjedhjeve kërkohet që opozita të bëhet pozitive. Gafieri Ruçi komentoi edhe negociatat me opozitën, teksa shprehu besimin se Basha do të pranojë marrëveshjen e ofruar. Që zgjedhjet do të bëhen dhe do të bëhen datën 18 dhe që destabilitet Shqipëria dhe shqiptarët nuk e pranojnë. Shpresa është ajo që vdes e fundit. Unë besoj që ata do të vinë për zgjedhje. Ndërsa ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa i tha nga dibra se me bojkotin e opozitës, gara e fortë e PS-s në 18 qershor do të jetë me LSI-n. Çdo vot për Partinë Socialiste. Mifiti tha që do të marrim 6. Po unë po ju them një gjë. Nëse marrim votat e 2013-s, Partia Socialiste ka marrë
25.100 vota. LSI-a ka marrë 10.019 vota. Me ato vota, po t'i përdorim sot, pa koalicione, ne jemi 5-1. Nëse LSI-a do kishte 30 vota më shumë, do shkonte 4-2, që tregonte çdo vot është jashtëzakonisht e rëndësishme. Beqaj akuzoi Partinë Demokratike se ka si qëllim kryesor të protestës bllokimin e vettingut. Presidenti i Republikës, njëkohësisht kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Bujar Nishani, ka zhvilluar një takim me anëtarët e Kolegjit Zgjedhor. Tema e diskutimit mësohet se ka qenë procesi elektoral i 18 qershorit. Në fjalën e tij, presidenti vuri theksin te rëndësia që ka Kolegji Zgjedhor deri në përfundim të gjykimit të gjithë ankimeve lidhur me procesin. Presidenti Nishani shpreu besimin dhe kërkoi nga Kolegji Zgjedhor që t'i bindet kushtetutës dhe ligjeve të Republikës në mënyrë që të ketë drejtësi dhe pansi në kryerjen e detyrës. Ilir Meta, presidenti i zgjedhur gjatë një videokonference në rrjetet sociale, ka falenderuar anëtarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim për mbështetjen që i dhanë për të bërë kreu i shtetit. Në të njëjtën kohë, Meta theksoi se me Vasilin në krye të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kjo forcë do të rritet më shumë se kur më parë. Presidenti i zgjedhur Ilir Meta gjatë një videokonference falenderoi delegatët e LSI-s për vlerësimin që i dhanë atij për mbështetjen për kreun e shtetit. Dua t'i falenderoj për mbështetjen e jashtëzakonshme dhe unanime që i dhanë zgjedhjes së kryetarit të ri të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasilit, me të cilin jam i bindur që LSI do të arrijë ato rezultate që ne kemi ëndërruar prekohesh së bashku. Një falenderim i jashtëzakonshëm u shkon atyre mira anëtarëve dhe simpatizantëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim që për orë të tëra pritën përpara pallatit të sportit për të shprehur mbështetjen, solidaritetin dhe për krajën e tyre, për LSI-n dhe për gjitha vendimet që ajo do të marrë në të ardhmen. Deri në datën 23 korrik, pohoi Meta do të mbetet një anëtar i thjeshtë i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në fund, kreu i shtetit pohoi se fjala e mbajtur dhe mirënjohja ka qenë shtylla kryesore e kësaj force politike. 75 vjeçari që vrau me stende të forta nusën e djalit vetëm se nuk e respektonte siç duhej, pendohet para gjykatës, por krimet e rënda e lënë në burg. Të rënët e luftës janë nderuar në këtë 5 maj nga krerët e shtetit. 2 presidentët, ai i zgjedhuri dhe ai në ikje, si edhe kryeministri i vendit, kanë qenë së bashku në varrezat e dëshmorëve. Rama shkëmbeu batuta me Metën, ndërsa ky i fundit nuk harroi të theksonte edhe një herë rëndësinë e dialogut dhe bashkëpunimit politik. Krerët më të lartë të shtetit janë bashkuar në ceremoninë e nderimit të dëshmorëve të Atdheut. Presidenti i Republikës Bujar Nishani, kryeministri Edi Rama dhe kryeparlamentari Ilir Meta, një herë është presidenti i zgjedhur, vun kurora me lule pranë monumentit Nën Shqipëri, në kujtim të festës së dëshmorëve. Por edhe pse jo pjesë e ceremonisë zyrtare në oborin e varrezave të dëshmorëve, prezent ishin edhe mbështetës të Partisë Komuniste me fotografitë e Enver Hoxhës. Pas kësaj ceremonie është organizuar një takim me veteranët e luftës antifashiste nacional çlirimtare. Kryeministri Rama vuri theksin tek angazhimi i qeverisë në mbështetjen e tyre. Kur ne filluam punën për të qeverisur vendin, ishin mbi 12.000 pensionistë që merrnin shpërblim për kontributin e dhënë gjatë luftës dhe çuditërisht shumë nga ata që e merrnin këtë shpërblim kishin lindur në vitin 1944 dhe mbrapa. Ne kemi arritur ta pastrojmë këtë skemë dhe realisht ta çojmë këtë shpërblim aty ku duhet. Kryeministri nuk shmangu edhe një batut në adresë të kreut të ardhshëm të shtetit Ilir Meta, i cili për hir vërtetës fal talentit ti politik ka arritur të jetë sot jo vetëm përfaqësuesi juaj dhe i joni, po dhe përfaqësuesi i palës tjetër, gjë që pala tjetër nuk e pohon, por nuk e mohon. Shprehje e cila u shoqërua po me një batut nga Meta, i cili nuk harroi të theksojë rëndësinë e bashkëpunimit politik për një vend aspirues për antarësim në Bashkimin Evropian. Duke falenderuar
ishë bashkëkryetarin tim të aleancës, pasi unë nuk jam i vazhdon tjetë. Si presidenti i ardhshëm, mas se kategoriku do t'jem shumë pranyrë, siç kam qenë gjithmonë edhe si kryetari i kuvendit, pranë organizatës së veteranëve dhe gjithë organizatave të tjera që kujtojnë luftën antifashiste nacional shqiptare, pasi absolutisht sakrificat e tyre na bëjnë thirrje gjithmonë për përgjegjësi dhe për bashkëpunim në emër të sartmes të ndritur europiane. Në ceremoninë e rastit kanë marrë pjesë edhe kryebashkiaku i Tiranës Veliaj dhe Ministri i Mbrojtjes Kodheli. Gjykata e krimeve të rënda la në burg 75 vjeçarin që vrau nusen e djalit vetëm se ajo nuk e respektonte. I moshuari u shfaq i penduar, duke thënë se ai donte vetëm ta tremte. 75 vjeçarin do të stota i cili vrau nusen e djalit se nuk i shërbeu kafen, shprehu pendes para trupit gjykues të krimeve të rënda. Për të u caktua masa arrestit me burg. Gjatë seancës ai tha se me Vera Totën kishte pasur konflikte të vazhdueshme, pasi sipas tij ajo nuk sillej mirë. 75 vjeçari tentoi dhe të justifikonte aktin e rënd duke thënë se nuk kishte dashur ta vriste, por vetëm ta tremte. Krimi brenda familjes tronditi fshatin Zhej të Kurbinit 2 ditë më parë. 41 vjeçaria Vera Tota u gjet nga fqinjet e pajet dhe e mbuluar në gjak në oborrin e banesës së saj. Nëna e 2 fëmijëve kishte tentuar të largojë, por goditja me leve vjerit të saj ishte fatale. Policia zbuloi në Tiranë një punishte ilegale të prodhimit të pijeve freskuese, lëngjet përgatiteshin me koncentrat të skaduar dhe me esenca të ndryshme në kushte të rënda higjieno-sanitare. Kjo është punishtja ku deri dje prodhoheshin pije freskuese të falsifikuara që më pas shpërndaheshin në treg. Në magazin u gjetën rreth 3000 shishe të mbushura me lëng pjeshke, limoni, pjepri si dhe pije energjike dajti. Të gjitha të prodhuara me koncentrat skaduar, si dhe esencë të futur kontraband në Shqipëri. Pamje tregojnë se lëngjet ruheshin në kova të mëdha, jashtë çdo kushti higjiene, e më pas bëhej hedhja e tyre nëpër shishe. Policia e Tiranës në bashkëpunim me hetimin tatimor dhe autoritetin kombëtar të ushqimit ushtroi kontroll në adresën ku ishte marrë informacion se disa persona kryenin aktivitet të jashtëligjshëm. Operacioni i koduar dajti çoi në pranga 36 vjeçarin Genc Brahysa. Ndërkohë ka nisur hetimin në gjendje të lirë për një 36 vjeçare, punonjëse në fabrikë, si dhe është shpallur në kërkim kimisti. Pas kontrollit në punishte, u sekuestrua një makineri artizanale që shërbente për prodhimin e lëngjeve të falsifikuara, si dhe vula me të cilën vendoseshin datat e skadencës. 5 shqiptar, mes të cilëve 3 vëllezër u kapën nga policia italiane, ata dyshohet se janë autorët e vrasjes me armë të 2 kushërive agron e Alban Leshaj në Milano pak muaj më parë. Thuaj se 6 muaj nga vrasja e 2 kushërinjve shqiptar në Itali, policia e vendit fqinj ka prangosur 5 shqiptar. 3 prej tyre janë vëllezër, emrat nuk bëhen të ditur. Vrasja e 2 fishte agron dhe Alban Leshajt 29 dhe 36 vjeç, ndodhi 10 nëntorin e shkuar në Canegrate të Milanos. Trupat e tyre u gjetën të masakruar me disa plumba në një automjet të përmbysur. Ishin banorët e zonës që lajmëruan policinë për ngjarjen e rëndë. Sipas hetuesve italian, vrasja është kryer pas konflikteve për kontrollin e territoreve mes grupeve kriminale të trafikut të lëndëve narkotike. Viktimat njiheshin nga autoritetet e vendit fqinj si persona me precedent penal. Hetimet për vrasjen ushtrin mes Shqipërisë, Italisë dhe Belgjikës dhe një prej të arrestuarve u ndalua në Belgjik. Ata ishin zhvendosur vazhdimisht në Italinë veriore e qendrore, por edhe jashtë vendit, për t'i shpëtuar arrestimit dhe gjakmarrjes. Dëmi prej $1 milion që i është shkaktuar shtetit ka bërë që KLSH të dërgoj për ndjekje penale kryetaren e Bashkisë së Sarandës, Floriana Koka, ish drejtorin e shërbimeve publike dhe 3 antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Në një deklarat, KLSH bëri me dije se zyrtarët kanë kryer shkelje me tenderat, buxhetin apo edhe me likuidimin e pagesave për punë të pakryera. Koka pagoi firmën vetëm 5 ditë pas lidhjes së kontratës në cilësinë e titullarit autoritetit kontraktor. Sipas KLSH-s, kreu i Bashkisë së Sarandës është përgjegjëse për pagesa dhe investimet e pakryera. Investimet e përmendura i takojnë 2 objekteve të prokurimit, zvendësimi tubacionit të ujësjellësit nga stacioni pompimit Vizion deri në rezervuarin e qytetit dhe përmirësimi i rrjetit të ujrave të zeza, zona nga Hotel Butrinti deri te kanali i Çukës.
Varezat e para murale kanë nisur të ndërtohen në Sharr. Kryebashkiaku Velia inspektoi punimet e projektit pilot që sipas tij ruhan hapësirat dhe trajton me dinjitet ata që nuk jetojnë më. Shumë shpejt mungesa e hapësirave në Vareza do të marrë fund. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për zbatimin e projektit pilot të varezave murale. Ne sot kemi varezat e para murale, këtu në Sharr, shumë shpejt mbarojmë edhe në Tufin. Këtu kemi një kapacitet për 438 vende, kryesisht vare të braktisura, disa prej tyre ushtarë italianë që ka qenë nga lufta e dytë botërore. Kemi pra mbi 600 mundësi dhe kërkesa për të transferuar në varezat murale, kështu që fillimisht do të fillojmë me këto. Kryebashkiaku kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve të cilët kanë zënë hapësirat publike me ndërtime pa leje, që t'i lirojnë ato vullnetarisht. Kjo do të kërkojë disa ndërhyrje. Spari do të kërkojë që rrugët kryesore hyrëse të shirohen nga zaptimi. Në momentin që vinë fadromat e bashkisë, nuk do të falet askush që ka zënë 1 centimetër tokë publike në varezat publike të prindërve edhe të gjyshërve tanë këtu në Sharr. Në zonën e Sharrës, bashkia ka nisur punën edhe për rikonstruksionin e rrugës që lidh varezat me akset ekzistuese në Lajmen kombinat. Dokumente të rëndësishme të së shkuarës komuniste janë transferuar nga Arkivi Qendror i Shtetit tek Autoriteti për hapjen e dosjeve. Dy institucionet kanë firmosur marrëveshjen që mund të stonë zbardhjen e të vërtetave të diktaturës. Nga sot në emër të së vërtetës, shumë dokumente të ish sigurimit të shtetit do të transferohen nga Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave tek autoriteti që do të informojë shqiptarët për krimet dhe ngjarjet që kanë ndodhur gjatë diktaturës. Drejtori i Përgjithshëm i Arkivave theksoi se fondi do të bashkohet në mënyrë që të gjitha ngjarjet të zbardhen, pa lënë hapësirë për manipulime dhe shantazhe. Ky lloj bashkëpunimi nuk ngushtohet vetëm në dokumentacionin e sigurimit, i cili nuk është dhe aq i madh në Arkivin Qendror të Shtetit krahasuar me arkivat e tjera të sistemit, por ne jemi shprehur të gatshëm dhe do të vijojmë të jemi të tillë në lidhje me të gjitha gjurmët të cilat gjenden në dokumentacione të tjera arkivore për të gjetur ujqrit e vërtet. Për drejtuesen e autoritetit për informimin mbi dokumentet e sigurimit të shtetit, të dosje do të mundësojnë në të ardhmen edhe digitalizimin e publikimit të tyre të plot. Është një pjesë e ish sigurimit shtetit, por njëkohësisht shtrihet edhe tek ish arkivi i Partisë Punës Shqipërisë dhe organizatat social-kulturore të asaj kohe, ku ka pasur një ndërveprim me sigurimin për sigurimin, aty ku kanë dalë platformat rregullore të ofryma totalitariste asaj kohe. Përveç kësaj ne kemi njohur që ka dhe materiale për gjykatën speciale të sigurimit dhe disa materiale të tjera të hetuesisë përgjithshme, gjykatës speciale, gjykatave ushtarake dhe kemi bindjen që nëpërmjet bashkëpunimit me ju vetëm do ta bëjmë më mirë shërbimin për cilën jemi krijuar. Marrëveshja për këtë bashkëpunim është nënshkruar sot, pavarësisht se dy institucionet kanë bashkëpunuar më herët si për dosjen e Musine Kokalarit, po ashtu edhe për grumbullimin e dokumenteve për dosje të tjera që pritet të hapen. 42 deputet në Kosovë kanë firmosur mocionin e mosbestimit për qeverinë dhe seanca do të zhvillohet të mërkurën. Në radhët e mocionistëve janë edhe ligjvënës të PDK-s, por kryeparlamentari Veseli dhe kreu i grupit të LDK-s Beqiri janë shprehur se opozita s'ka forcë për ta rrëzuar qeverinë. Kryesia e Kuvendit ka vendosur që të thrasë seancë plenare për votimin e mocionit të opozitës për rrëzimin e qeverisë të Kosovës të mërkurën më 10 maj. Janë 42 deputet të Kuvendit të Kosovës, 30 nga partitë opozitare dhe 12 nga partitë e tjera, përfshirë edhe ato në pushtet dhe deputet të pavarur që kanë nënshkruar mocionin për rrëzimin e qeverisë aktuale. Nënshkrues të mocionit janë edhe 8 deputet të Partisë Demokratike të Kosovës. Në lidhje me mocionin, kreu i Kuvendit Veseli tha se opozita s'mund t'i jap fund koalicionit. Ne jemi partner koalicionit, on do të vazhdoj komunikime me partnerin e koalicionit. Nuk është opozita ajo e cila mund të jep fund koalicionit qeveritar. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ismet Beqiri, tha se gjithçka mbetet të vendoset mes partnerëve të koalicionit, pasi opozita nuk i ka votat për të rrëzuar qeverinë. Ne e dim fuqinë e votës të opozitës, është ajo që e dini që të gjithë. Ndërka që të tjerat janë çështje që ne me partnerin e koalicionit normalisht që kem kontakte dhe mbetet shihet.
Për rëzdimin e qeverisë nevojiten 61 vota pro të deputetëve. Nëse mocioni siguron mbështetjen e nevojshme në seancën plenare, atëherë mbetet vendimi i presidentit për të çuar vendin në zgjedhjet e parakohshme. Ndërkohë kryeministri Isa Mustafa ka njoftuar se të hënën do t'i përcjell kuvendit ligjin për demarkacionin. Kreu i qeverisë ka saktësuar se e mori këtë vendim pas një bisede telefonike me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit, Hoyt Bryani. Tjera projekte janë paraqitur në skenën e emisionit Do You Have an Idea në Vizion Plus. Juria përzgjodhi 2 prej tyre, të cilët tashmë pritet të kenë mbështetje financiare për të realizuar. Ata janë njohur që të vegjël bashk, prej vitesh ndajnë të njëjtën ëndër. Nuk kanë një lojë si gjithë të tjerët, por kanë një lojë të veçantë që tani duan t'ia prezantojnë të gjithëve. Një nga idetë tona, për cilën kemi ardhur këtu sot, është prezantuar një lojë të re, një lojë tavoline. Kjo është një lojë strategjike dhe quhet Daullës Epoka e Skënderbeu. Është një lojë e bërë nga ne, shqiptar, në Shqip për gjithë shqiptarë, që ka gjithashtu një tematikë shqiptare, në këtë rast e Skënderbeut. Në një kohë kur të gjithë orientohen drejt lojrave elektronike dhe manisë për të shëtitur vetëm e për të gjetur Pokemona në qytet, kjo ide duket fantastike. Ndaj edhe paneli jurist në Do You Have an Idea votoi unanimisht pro këtij projekti të prezantuar në Vizion Plus. Kalon? Po është Pokemona trop Skënderbeu, kalon. Kalon apo jo? Kalon. Strategjia Skënderbeut, kalon. Kalon. Për ju kalon e kalon. Nga takimi i 9 me publikun është vlerësuar edhe një tjetër ide, që i vjen në ndihmë njerëzve në nevojë. Pacientët me sëmundje kronike, pacientët me lëvizshmëri të kufizuar si paraplegjik dhe tetraplegjik, pacientët me vështirësi në frymëmarrje, gjithashtu dhe kujdesin ndaj moshës të tretë. Në spital shërbimi i oksigjenimit është i mundur, por kapaciteti i pavionit të sanatoriumit ka një sipërfaqe të vogël dhe ka një kapacitet të vogël shtretrish, ndërkohë që të kartelizuar në qytetin e Korçës janë 500 pacient me sëmundje kronike me vështirësi në frymëmarrje. Këto 2 projekte janë vlerësuar për të kaluar në fazën tjetër, por paraprakisht kanë fituar edhe mbështetjet e para financiare. Të ndërrosh është pa para, ndërsa një plan biznesi kërkon mbështetje. Ndaj dhe ambicia nuk ndalet në skenën e Do You Have an Idea. 2 agjenci turistike prezantuan për publikun një tjetër destinacion për të kaluar pushimet në Turqi. Fjala është për një hotel me 5 yje, i cili këtë sezon vjen me oferta për pushuesit shqiptar. Sezoni turistik po vjen e bashkë me të edhe pikpyetjet se në cilin vend duhen kaluar pushimet. Interesi një pjesë të tregut për të marrë maksimumin e pushimeve ka bërë që agjencia elitare Globus Travel në partneritet me Cosmos Tours, një tjetër kompani e suksesshme, të realizojnë ekskluzivitetin e 2 rezorteve më të mira në Turqi, Max Royal. Sezoni turistik i verës po afron dhe ne si agjenci gjithmonë mendojmë të sjellim destinacionet dhe hotelet më të mira në të gjithë botën. Dhe hoteli që ne prezantojmë sonte është një ndër 10 hotelet më të mira në të gjithë botën. Dhe ky vjen ekskluzivisht për Globus Travel dhe agjencinë tonë partnere Cosmos Tours. Arsyeja pse pushuesi duhet të zgjedhin Globus Travel vjen nga vetë motoja Say Globus, Think Travel. Menaxheri Cosmos Tours, Floger Xhabrahimi, thotë se e veçanta e kompanive është cilësia e shërbimit dhe përkujdesja ndaj pushuesve. Rezortet që flasim, sjellin një shërbim ndryshe nga të gjitha rezortet e tjera që kemi mësuar në Antalya dhe janë unik në llojin e vet në ato që prezantojmë. Serioziteti, korrektësia dhe të gjithë përkushtimi i gjithë stafit ton është ajo që ka bërë që agjencitë tona të kenë një klientel me besueshmëri të lartë dhe besnike që nga vitet e para që janë hapur zyrat tona. Globus Travel realizon udhëtime në destinacione të ndryshme në Europë, Azi, Afrikë dhe Amerikë. Përveç turizmit për pushuesit shqiptar drejt këtyre destinacioneve, agjencia promovon në tregun e huaj me prezencën e vazhdueshme në panajire ndërkombëtare edhe bukuritë e Bregdetit shqiptar, si dhe turizmin arkeologjik dhe historik. Shtyen zgjedhjet në Kavaj, Rama tërheq kandidatin dhe shmang destabilizimin. Ultimatum Bashës, sfida jon 18 qershori, e presim opozitën deri në 7 maj.
Presidenti vlerëson qëndrimin e kryeministrit, shtyrja e zgjedhjeve i hap rrugën vazhdimit të dialogut, demokratët e Kavajës nisen drejt Tiranës. Përkujtohet dita e dëshmorëve të Adheut, krerët e shtetit nderojnë së bashku të rënët e luftës, Rama e Meta dreke mesazhe politike me veteranët. Zbulohet punishtja e prodhimit të pijeve freskuese të falsifikuara, përdornin koncentrat të skaduar, një arrestuar dhe një shpallur në kërkim. Partitë opozitare dërgojnë në kuvent firmat për rrëzimin e qeverisë Mustafa në Kosovë mes mocionistëve dhe ligjvënës nga Partia Demokratike. Përfunduam këtu, shikues nderuar, por më shumë informacion në çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit vizion+.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit për vëmendjen.